Një pjesë mbase po, okay. Një pjesë ndoshta do tretën, nuk kam interes për ngjarje të tilla të pavërteta me veten. E njëta gjë është kjo e pavërteta tjetër që do ketë një kandidat tjetër. Jo, cili do qoft, cili do qoft kandidati tjetër është një që ka zgjedhur Berisha. Do jetë si Bashën. Atëherë, kur e kemi provuar një herë me Bashën, pse do ta provojmë prapë në një tjetër? Pra më mirë ti Berisha thonë që dim që është ai. Nuk ka rëndësi kush, për mua mirë të mos jetë fare Berisha kryetar. Sepse e ka dëmtuar atë parti. E ka rrudhur, e ka bërë më të vogël se vetja. Dhe kur dëgjoj këta që thonë që në parti ka vend për mendimin ndryshe, po, kisha edhe zoti Bardhi pa më parë. Më bëjnë për të qeshur, sepse e thonë eksakt ata që s'kan një mendim ndryshe. Nuk ka zoti Bardhi një mendim thonë ju? Po s'kam parë një mendim. Mendim jo njërë. Sjellje kështu Berisha në brez të ri është tjetër gjë. Mendim ndryshe nga ta unë nuk kam dëgjuar. Cili është mendimi ndryshe? I formuluar. Cili është dallimi? I formuluar, nuk ka. Cili është dallimi në sjellje? Nuk ka. Jo ai pasnjë nga ata që janë atje. Se nuk bën dot karrierë. Prandaj në manifestin tim politik, që për mua mbetet busulla ime dhe ti qëndroni ende? Absolutisht. Manifesti për ngritjen e PD-s dhe iniciativa demokratike IDE janë instrumentat tek cilat unë besoj. Unë dhe ata që mbështesin. Unë dhe ata që janë pjesë e saj. Besojmë sepse ka nevojë për një opozit tjetër. Dhe duhet një opozit të thash pak më parë, një parti më e madhe se kryetari. Jo një parti më e vogël se kryetari. Një parti më e madhe se vetvetja. Jo një parti që zvoglohet edhe më pak se vetvetja. Duke njohur Berishën, zoti Gatiti, çfarë mendoni që do bëj Berisha tani që ka dhe vulën? Çfarë si do jetë cilë e Berishës tani? Ju e njihni shumë mirë atë. Atëre, po bëj pak një kthim mbrapa. Nuk jam përfshirë këtë debat i vulës sepse e kam quajtur të paqen, të sajuar. Po, çfarë? Dhe e di pse? Sepse kjo që do pyetë tani, ka të njëjtën gjë, është e paqen si pyetje, ndjes për formulimin, si problematikë jo si pyetje. Pse? E pengoi mungesa e vulës zotin Berisha hynte në garë në 14 maj? Nuk e pengoi. Hyri në garë. E ndihmoi zotin Basha vula të bënte në një garë? Nuk hyri në garë, megjithëse kishte vulën. Pra pasja ose mospasja e vulës nuk ka qenë përcaktuese. Në politikë të përcakton zgjedhja, vendimi që ke, idet politike që mbart, sjellja që manifeston në opinion dhe mbi të gjitha raporti me të vërtetën. Një nga problemet që ka politika shqiptare, që ditën që u ngjiz kjo që quhet politika moderne e demokracia, është raporti me të vërtetën. Ku njerëz që ishin me tesër parti e pune, bënin partin tjetër. Ku njerëz që ishin të futur nga sigurimi, bënin si fanatik të antikomunizmit. Ka pas një problem të madh me të vërtetën kjo parti. Këto nuk e lanë këtë parti të bëj parti e djathtë. Asnjëherë. Nuk është e djathtë po? Jo. Ka fraksion fort. Edhe konservator që thuhet apo s'ka. E kanë harruar vet, se mbajnë mend asnjëri. Se u tha më të madhe, do shkojmë drejt konservatorizmit. E përdorën një vit. Ku është konservatorizmi? Cili është konservatorizëm? Ishim liberal, u bëm konservator. Këto janë nocione kot në Shqipëri. As ata që dakord me ju, nuk ka timaj, nuk ka djathtë, jam totalisht dakord në të pikë. Por që ka nevojë për një politik djathtë, pa djetër ka nevojë për një politik djathtë. Që ka nevojë për një politik të vërtet, të sinqert, pa djetër që ka nevojë. Unë nuk pretendoj se po jap leksione politikës as shqiptarve. Flas nga pozicioni i njeriu që nuk ka asnjë pushtet përveç fjalës dhe besimeve të veta. Sikur të isha ai që jam një krye familjar i thjesht, bëj jetën time, siç e bën çdo njeri, ju dhe kushdo tjetër këtu. Dhe një krye familjar i thjesht në Shqipëri nuk ka nevojë të di ku është vula, ku s'është vula. Kush do jetë valla kandidati pupaci kukulla e radhës së Berishës për të quajtur kandidat për kryeministër. Ka nevojë të di, ka ndonjë shans të ndryshoj jeta, që Shqipëria të jetë një vend i drejtë, që Shqipëria të jetë një vend ku jetohet, dhe shqiptarët nuk jetojnë dot në Shqipëri se nuk është e drejtë. Dhe kur them e drejtë, vetëm reforma në drejtësi. Por gjithçka, nuk është e drejtë Shqipëria, dhe kur dhe në arsim, dhe në shëndetësi, dhe në biznes, dhe në profesion, shqiptarët ikin se nuk është i drejtë ky vend. Dhe këtë përgjigje nuk e marrin dot nga ata që e kanë ndërtuar për 30 vjet të zhdrejt, të padrejtë. Ndaj shqiptarët kërkojnë përgjigje për të shpëtuar nga Edi Rama dhe këtë përgjigje nuk e gjejnë këtu. Zoti Gatiti, ju thatë me thatë pak më parë që nuk kam shpresa që Partia Demokratike do ta mundi Partinë Socialiste, që do vinë në pushtet. Çfarë duhet bëjë Partia Demokratike për të ardhur në pushtet? Në këto kushte ku jemi dhe në me këtë kohë që kemi. Do të marr parasysh dhe efekti kohë. E para nuk kam më kohë, edhe po të duan. E dyta që është më e rëndësishme, nuk duan.
Njerëzit kanë zgjedhur të shkojnë mbas Berishës. Nuk kanë zgjedhur të bëjnë parti politike. Nuk thonë nuk do Berisha të jetë kryeministër? Do, po e di që s'bëhet. Okej. E kam fjalën për ata që janë Partia Demokratike sot nga dje dhe formalisht me vul e me flamur. Ata nuk duan të bëjnë parti. Ata duan të jenë berishist. Si një pjesë tjetër do të ishin bashist dhe nëse ndoshta do të jenë bashist. Ktu partitë, edhe ato të reja që krijohen, identifikohen që ditën e parë me emrin atij që i krijon. Dhe ai që i krijon është një lloj sikur ble makine i, apo hap një dyqan, madje përdoret shpesh dhe shpreha, ka hapur parti, sikur të hapësh një dyqan. Partia është ide, dhe duhet të jetë një grupim njerëzish që i mbart ato ide. Sepse parti me tipizimin si në monedhë të fytyrës së dikujt, kjo s'është më parti. Kjo është një grup që ndjek individin. Unë nga kjo ndahem totalisht. Edhe pse mund ta quaj veten formalisht pjesë e një partie, ndahem nga kjo filozofi e kësaj partie. Prandaj nuk duan të bëjnë parti, duan të jenë të lidhur me kryetarin. Prandaj kemi parti kryetarokratësh. Kryetari është pushtet. Që ti jesh në listën e Partisë Demokratike, di edhe sot, duhet të kalosh mirë me kryetarin. Duhet të kalosh nga zemra e kryetarit. Qoftë Rama, Berisha, Meta, Basha, kushdo qoftë. E unë me flurit më shtrohet zemra nga kryetari, rruga nga zemra e kryetarit, nuk do ta ndiqja atë rrugë. Ndjek rrugën që më çon tek njerëz të ngjashëm si unë, të lirë, të pavarur nga joshja e karrierës dhe që janë në politikë për të shërbyer diçka, jo me idenë për të marrë diçka. Sepse njerëz të vetëdijshëm që nuk fitojnë dot zgjedhjet, por bëhen deputet, janë më të dëmshëm se sa majoranca. Këtu ndahem totalisht me ta dhe në qëndrimet e mia vazhdoj të jem manifesti politik me parimet, me moton, parti më e madhe sekretari, parti më e madhe se vetvetja, parti që lufton për kauza thelbësore, jo rastësore, parti që ndan aksionin politik dhe kontrollon aksionin politik.